Jam në studio me zotin Xhemal Gjunkshi, ish shef i shtabit të Forcave të Armatosura Shqiptare. Mirëseerdhët. Përshëndetje Pjesë Gjeta. Në fakt, jemi në ditët ku është festuar dhe ka pasur ceremoni të shumta për 10 vjetorin e Shqipërisë në NATO. Ky 10 vjetor si e gjen Shqipërinë, zoti Gjunkshi, në këtë aleancë? Siç jemi në dini, me datë 4 prill të vitit 1949, u kriju organizata më e fuqishme politike ushtarake, NATO-ja. Ajo sot ka mbush, pra në do moment dhe i në flasim, ka mbushur 70 vjetë në krijimin e saj. Ne si popull jemi mjaftë motivuar, jemi të krenar që jemi pjesë e kësaj aleancë, të aleancës së Atlantikut Veriut. Aleanca e Atlantikut Veriut është një aleancë rrethë parë, një aleancë politike dhe pastaj është dhe një aleancë ushtarake. Një aleancë politike sepse kërkon dhe promovon vlerat e demokracisë, lirinë dhe drejtat e njeriut, zbatimin e ligjit. Dhe sigurisht është dhe një aleancë ushtarake sepse vendimet që do të merren kalojnë nëpërmjet një konsensusi, nëpërmjet propozime që bëhen nga pala ushtarake dhe kalojnë në Këshillat Atlantikut që merren vendimet, por qoftë me menaxhimin e krizave, qoftë me provodhimin e situatave, sipas skenarëve dhe terrenit ku ngjarjet dhe fenomenet krijohen apo ndodhin. A keni pasur ju një ftesë në aktivitetet e organizuara për 10 vjetorin e Shqipërisë në NATO? Ka munguar ish kryeministri Sali Berisha, i cili ka qenë në fakt drejtues i qeverisë shqiptare kur është firmosur edhe kjo marrëveshje e rëndësishme, po ashtu ka munguar edhe kryedemokrati Basha. Tani Partia Demokratike është, ose do të thoja që qeveria e Partisë Demokratike është ajo e cila i dha mundësinë shqiptarëve që ky vend të antarësohet dhe të jetë pjesë aleancës së Atlantikut të Veriut. Sigurisht në ftesën që u bë në samitin e Bukureshtit u vlerësu puna titanike e jashtëzakonshme e qeverisë shqiptare në përmbushje një sër objektivash dhe detyrave që kishin të bonin me qoftë zbatimi i ligjit, me reformën në drejtësi, me demokracinë në vend, se si zbatohej ajo, me lirinë dhe drejtat e njeriut. Dhe për gjitha këto arritje Shqipëria u bë dhe pjesë antare e NATO-s. Pra është një vlerësim i veçanërisht i Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe gjithë vendeve aleate që Shqipëria plotësoi dhe përmbushi të gjitha kriteret që ky vend duhet të antarësohet dhe të jetë pjesë e aleancës së Atlantikut të Veriut së bashku me Kroacinë dhe me Maqedoninë. Ne kemi, por ajo që shikojmë dhe që ndodh është që qeveria e rilindjes e shumëzoj me zero gjithçka, të gjithë punën që është bërë ndër vite, të gjithë kontributin që kanë dhënë, si politikanët, si ushtarakët, si diplomatët e tjerë. Dhe në me rastin e festimit të 7 vjetorit që organizu në qytetin e Tiranës, absolutisht që flasë për vetën time, si ishe vishtajt përgjishëm, si një kontributor së bashku me kolegët e mi, që mi dhënë, jo vetëm për antarësimin e forcëve të armatosura, për antarësimin Shqipërisë në NATO, por dhe për integrimin e saj në NATO, nuk patëm një ftesë. Ne, unë nuk të edhe prisja, sepse nuk është hera e parë që këta sillen në këtë formë. Në kjo qeveri sillet në këtë formë. Është e pa precedent, është e ta kujtojnë se gjithçka jeta fillon sot. Ka filluar në kohën që erdhën këta. Gjithçka që është gjithë puna, gjithë mundi, gjithë dërsa, gjithë përkushtimi, angazhimi, i neve pa gjumë, i sakrificave, i derës së gjakut në Afganistan, të gjitha shumëzohen me zero. Nuk kanë asnjë vlerë. Por këta gjithçka fillon në momentin që këta janë në pushtet. Dhe këta janë mjeshtra të propagandës, të fasadave, të propagandimit dhe të injektimit me helm
10 faktorin kombëtar për të thënë që ja, ne jemi mrekullia, ne jemi ata që dim të t'japim kontribut, ne jemi ata që festojmë. Kjo është, nuk është as pak e këndshme, jo vetëm për mua si shef shtetit përgjithshëm, as për liderin historik dhe për ato që dha të gjithë kontributin dhe bëri të mundur dhe nënshkroi antarësimin e Shqipërisë në NATO, zotin Berisha, të kryetari i Partisë Demokratike sot, që në kohën që Shqipëria u antarësua në NATO ishte ministri i jashtëm i Republikës Shqipërisë, ju pavarësisht nga festa që zhvilloi kjo qeveri me rastin e 10 vjetorit të antarësimit të Shqipërisë në NATO dhe 60 vjetorit të saj, ju pat, besoj që edhe shqiptarët e kanë ndjekur dhe kanë parë që logoja e NATO-s për antarësimin e Shqipërisë dhe përmbushjen e saj 10 vjet në NATO ishte me logon e kryetarit të Partisë Demokratike si ministër i jashtëm atko i Republikës së Shqipërisë. Po, ka qenë në fakt një fotografi e shpëndar nga faqet zyrtare. Është shumë domethënëse se një mesazh shumë i qartë për leadershipin, për kryeministrin e vendit, për gjithë pozitën sot, për këtë mazhërancë, e cila është e distancuar komplet nga realiteti. Është e distancuar komplet nga e vërteta dhe përpiqet që vetëm të helmoj dhe përpiqet që vetëm të propagandoj dhe t'jap të bëj vetëm fasada. Por ndërkohë, përtej fasadave që ndoshta mund të flitet, ne kemi parë edhe gjendjen e ushtrisë shqiptare në sheshin Nën Tereza. Në fakt ka qenë një nga ditët festimet në kuadër të 10 vjetorit të Shqipërisë në NATO, shumë nga ushtarët shqiptar kanë humbur ndjenjat pasi kanë qëndruar disa orë në sheshin Nën Tereza për shkak të ceremonisë zyrtare që u mbajt. Ju si mendoni, cila është gjendja e ushtrisë sot? Ose çfarë treguesi është kjo? Mu nuk më vjen as pak mirë, e përmendet ju dhe që më bëni këtë pyetje, por sigurisht që sepse kam që vetë drejtu si forës armatosur dhe nuk kam leju që veçanërisht në evenimentet të tila të ndodhin një ngjarje të tila. Ato ngjarje sigurisht edhe ndodhin, mund të jetë një person, mund të jetë dy, po jo që të jetë në mas që efektiv, personel, ushtar, apo shërak të forës armatosur që shëpen sot këtë forës, të tregojnë ato nivel të dobët përgatitje. Fakti është që nuk zhvillohet stërvitje. Absolutisht, asë në batalionin special, asë në batalionin komando, asë në batalionin e reagimit të shpet, pra sërvitja karon. Një tregus shumë i qartë i zhvillimit të sërvitjes është po të shkojmë dhe po të shohim në teren atje se sa janë të shkelur ata poligonit këta sërvitjen, duke qartë. Ka shkel apo nuk ka shkel këmbë e ushtarit. Aty nuk ka shkel fare dhe fakti që nuk shkel dhe fakti që aty ka mbi barit dhe të thotë që aty nuk zhvillohet sërvitje. Kush e ka përgjegjësim për këtë? Sigurisht përgjegjësim për këtë e ka misi mbrojtjes, e ka shefi shtajit përgjegjësim, e ka gjithë zinxhiri komandimit. Por atë parë është leadershipi politik, sepse është leadership politik i cili ka politizu gjatë gjithë këtyre viteve, gjatë këtyre 6 viteve, forësën e armatosur. Dhe politizimi i saj detyrimisht që sjellë dhe në këtë nivel, të tregon dhe këtë nivel të ullët, të dobët, pregatitit. Cilë është arsye? Arsye është sepse edhe para disa kohësh u zhvillu testimi për marrjen e ushtarëve të ri në qendrën personel rekrutimit, u boi ceremoni që s'ka lidhje fare me Ministrin e Mbrojtjes që të dalë dhe të falenderojë dhe që ata që u rekrutuan dhe të shërbejnë forcat armatosur të adhin për nder leadershipit politik. Absolutisht. Ata sigurisht duhet të jenë të zgjedhur mbi bazën e meritës, mbi bazën e kritereve dhe s'ka lidhje fare me politikën, sepse ata do shërbejnë dhe do jenë nesër në funksion të popullit, për popullin, në funksion të kryetarit të ministrit të mbrojtjes apo të kryeministit të vendit. Ministri i mbrojtjes dhe kryeministri i vendit shkojnë dhe vinë, ndërsa ata qëndrojnë. Dhe detyrimisht që këta duhet jenë plotësisht të depolitizuar, të shkëputur dhe të mos kenë absolutisht asnjë lidhje, mos kenë asnjë favor, asnjë kontakt me politikën. Por e vërteta që ndronë që për të futë dhe për të rekrutu, për të bëjë pjesë e kësaj strukture dhe që të shërbejë në forcë armatosur, është sepse këta individ
shumica e këtyre individëve të cilët janë rekrutuar janë me sugjerime, me propozime konkrete që kanë ardhur nga strukturat e Partisë Socialiste të Ministrisë së Mbrojtjes. Faktet janë kokëforte dhe janë të pa kontestueshme. Raport me këto. Keni fakte? Ju dhe personalisht? Sigurisht kam fakte, po të doj balafaqohem me të që studia apo kudo në lidhje me këto që po them këtu. Është as pak e moralshme që këto gjëra kanë ndodhur pra me këto qeveri. Por nga ana tjetër në komisionet parlamentare diskutohet vettingu edhe për forcat e armatosura. Ju si e shikoni kalimin në sit të forcave të armatosura nga një vetting? S'pari ne kemi kërku vettingun në politik, Partia Demokratike. Pra kemi fillu nga vetja. Dhe por deri sa jemi të hapur dhe ka që në muajin shtator, në fillim të shtatorit të vitit kaluar, ne kërkuam që të gjithë politikanë të kalojnë në vetting, aty tani mund të kalojë kush të dojë, mbas politikës. Por e para të jenë politika. Të para të jenë politikanët. Të jenë ata, të jemi ne, që të vetojmë. Pasaj të vazhdojë. Nërsa pasaj përket të vetingut dhe forse matosur, do të thojë që qeveria nuk është as pak serioze në raport me vendime që ka marrë dhe që merë. Pse nuk është serioze? Nuk është serioze sepse ishte kjo qeveri, nuk ka bova ki, nuk ka ndodhë asnjëherë absolutisht që brenda një kohë shumë të shkurtër një vendim parlamenti, një vendim qeveri e cila pra vendimi qeveri që erdi parlament u diskutu për vettingun e policisë kaloi me votat e majorancës, ne patëm kontestimet tona, shprehëm dhe vendimet tona dhe komisioni i sigurisë, radhë parë kërkum që të përfshihej ministri i brendshëm Fatmir Xhafaj, të ishte i pari ai. Pas e të ishë zvesë ministra dhe gjithë kupolla politike drejtuese e policisë shtetit. Pas e të kalotit dhe policia e shtetit. Gjë e cila nuk u pranu. Por u la që të ajë vetink të zhvilloj vetëm për policinë e shtetit. Dhe vje një ko, pas disa muesh, një ko shumë të shkurtër, që kjo vetink, i cili ishte miratu nga kjo qeveri, për sëri, zhvilloj dhe bërë një cilë e kukulleshkave, hoqi pjesën e vettingut të policëve dhe la vetëm të një pjesë të kupolës të drejtuesit kryesor të policisë së shtetit të 330 persona, rastës bazës së saktë për numrin, për këtë, por hoqi pjesën tjetër. Dhe ku t'ia lanë dorë? Ja la që vettingun ta bëj shërbimi kontrollit të brendshëm i ministrit, që varet ka varësi direkt nga ministri i brendshëm. Do të thotë që vettingun përsëri pra ta ketë gjithçka jetën e tyre, të ardhmën e tyre, karrierën e tyre, të 90% të policisë shtetit ta ketë në dorë ministri i brendshëm. Pra nga ky veprim, ky ligj detyrimisht që e politizon akoma më shumë policinë e shtetit, e kthen në polikrim. Të plotë ajo është policia e krimit, por me këtë vendim me këtë tërheqje dhe këtë ligj të ri që u miratuar në parlament, detyrimisht që kjo është një që policia e shtetit kthehet në polici kriminale, polici vetëm në një dorë, vetëm në dorën e Edi Ramës dhe të ministrit brendshëm. Absolutisht sigurisht që ministri brendshëm është i shërben kryeministit dhe qëllimi vetëm është që kryeministri i vendit të komandojë dhe drejtojë gjithçka. Mund të frenohet ky ligj? Ka pasur në fakt edhe debate të paktën me deputetët që kanë mbetur nga pjesa e opozitës në Komisionin e Sigurisë, përsa i përket vettingut, nëse bëhet nga shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat. Ka mënyra ligjore për ta parandaluar ose për të mos vijuar më tej? Tani ne jemi në kushtet e situatën kur ky ligj është miratuar. Tani por t'i dhënë fund gjithë kësaj zullumërie, por t'i dhënë fund gjithë këtij procesi antiligjor, që është në interes dhe shërbim të krimit, të kriminelve, të grupeve kriminale, ku ka vajtë kjo shtetë, ne jemi ndërgu nga ai parlament. Dhe ne sot jemi në kratë të qytetarë, ne sot jemi në kratë të poplit, ne jemi me poplit, jemi me ata për ata. Ndërkohë, të fundmi ka një tjetër vendim për të ofruar shërbime private nga policia e shtetit. Ilirian Shpk do tjetë
një kompani e re që me sa duket në bazë do të ketë rekrutimin e policëve të shtetit për të ofruar shërbime dhe mbështetje për persona të tretë fizik ose juridik, privat ose publik, ishte ky njoftimi, të paktën bërë edhe në VKM. Si mendoni, mundet policia e shtetit të krijojë një tjetër kompani paralele private për të ofruar shërbime të tilla? Policia e shtetit ka misionin, ka detyrat, të cilat janë të përcaktuara me ligj. Tani këta janë forma të reja të shpikjes së Edi Ramës. Janë forma të reja të PPP-ve, të zhvatjes dhe të vjedhjes së këtij populli. Në rast se deri dje kishim firma fantazm, të cilat për 1 kilometër rrugë kërkonin që të bëri nga buxheti i shtetit, dhe ky shtet u dha për 1 kilometër 20 milion euro, kur norma e ndërtimi të 1 kilometër rrugë në Gjermani nuk është më shumë se 5 milion euro. Në Shqipëri, tani krahas këtyre formave të dhënies me koncesion, siç janë incineratorët, siç është koncesionet në shëndetësi apo në fushat e tjera, edhe nga në energjetikë dhe kudo, edhe kjo është një formë e re për ta zhvatë dhe për ta vjedh këtë popull në qindarkën e fundit, për t'i marrë gjithçka që ka. Pse e them këtë? E them sepse ne jemi shumë sot niveli korrupsionit është në Shqipëri është mjaft i lartë. Shqipëria sot është vend i parë në Europë për sa i përket korrupsionit. Nuk kemi vetëm korrupsionin që ka kap, që është kapur shteti, por kemi edhe kleptokracinë. Pra, kemi kaluar, pra kjo qeveri ka kaluar në formë më të rëndë të formës së korrupsionit, që është kleptokracia. Ishim në momentin kur të gjitha ligjet ishin në favor të kriminalëve, ku kriminalët, ku personat me rekorde kriminale ndikojnë dhe influencojnë kryesisht në hartimin e ligjeve, në hartimin dhe në përfitimin e financave të buxhetit të këtij shteti. Tani kemi kaluar dhe jemi dëshmitar, dhe gjithë qytetarët e dinë shumë mirë kudo që shkojnë, në çdo derë që trokasin, po nuk dhanë një bakshish, po nuk dhanë një rishvet, absolutisht që nuk mund të marrin atë shërbim që kërkojnë, sepse është ndryshe që provon ndodhi këtu në Shqipëri që duam me një buton ose me një shtypje të butonit tastier dhe gjithçka zgjidh. Jo, të dashur qytetar, ky është mashtrimi më i madh, po e them. Është mashtrimi i madh sepse kam ushtarak, kam qytetar, të cilët më kanë shkruar, më kanë raportuar, të cilët kanë shkruar mësues për zgjidhjen e hallit problemeve të tyre dhe nuk i kanë zgjidhur, nuk kanë marrë fare përgjigje. Përkundrazi janë shantazhu në formën më ekstreme deri në largim nga vendi i punës. Deri dhe në përgjithë sebepe, përgjithë shkaqe arsye për t'i sënuar ata edhe fizikisht, edhe për t'u bërë presion dhe për t'i ndaluar. Zotë Gjunkshi, edhe ju jeni një nga ish-deputetët e Partisë Demokratike. Në fakt, pasi keni dorëzuar mandatin tuaj parlamentar, ju kemi ndjekur në protesta. Protesta që shumëherë nga ana e policisë së shtetit apo edhe gardës së Republikës janë kundërpërgjigjur me gaz lotësjellës. Si ish shef i shtabit, ju çfarë informacioni keni për këtë gaz? Është folur shumë në media, është helmues, kanë deklaruar. Ju çfarë informacioni keni dhe për origjinën e tij, ju lutem? Po. Dhe që pas gjithë këtyre veprimeve që ne zhvilluam në parlament duke ngritur zorin, duke thënë që ora realiteti nuk është kjo. E vërteta është kjo, nuk është kjo që thoni ju. Ne ngritëm zorin për gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë periudhës që ishim deputet në parlament. Por zori nuk u dëgjua. Unë jam një nga ata deputet të cilët kam ngritur zorin dhe në qytetin tim, nga Unvi, në Peshkopi, përballë ministrit të brendshëm, Fatmir Xhafe, përballë ambasadorit britanik. Dhe kam thënë me zotë figurë që policia e shtetit është e inkriminuar, që policia e shtetit është e lidhur me krimin. Ishte ministri i rendit, Fatmir Xhafaj, i cili pranoi publikisht që ky vend ishte i mbjellur me drogë. Ishte ky ministër i cili informoi qeverinë, informoi parlamentin, por niveli mjaft i lartë të kapjes së këtij shteti, të kësaj policie nga krimi. Këta në një moment bëjnë lëvizje taktike të cilat japin imazhin se po përmirësojnë punën dhe po krijojnë siguri dhe rend në këtë vend. Por e vërteta është që absolutisht as pak. E vërteta është dhe qytetarët pyesin kush e bën ligjin në këtë vend. Sigurisht e bëjnë kriminalët.
unë marë qytetin ku vi, në Peshupi, kush e bën ligje, kush vendos për gjithçka atje? Është një dosje, dosje 184 që flitet dhe që qëndron sulmtarët e atyre prokurorëve, që është veprim i turshëm, që ata nuk ndërmarrin absolutisht asnjë hap. Po e lënë që gjithë populli të shkojë drejt vrasjes, drejt përplasjes fizike. Është një person që ka emrin Ymer Lala, i cili bën ligjin për gjithçka. Është ministri i mbrojtjes, si vjen në Peshkopi, që ulet dhe qëndron me të në hotel, me orë të tëra, duke thirrë drejtori një nga një, duke ardhë, duke ngjitur lart atje. Nuk ka Parti Socialiste. Dhe keq. Dhe socialistët ndeshëm të Dibrës e din shumë mirë. Atëherë, si mund të shkojmë ne në zgjedhje? Mbi çfarë baze? Mbi çfarë motivi? Ne jemi pikërisht, por thon stop. Këtij kryeministri i cili nuk mund të jetojë dhe nuk mund të marrë oksigjen, në rast se nuk komunikon, në rast se nuk bashkëpunon, në rast se nuk merr urdhra nga ata. Është në gjendje që të bëjë çfarë do të pazari, vetëm që ai të qëndrojë përsëri në karrike. Janë drejtuesit e policisë. Para dy ditësh, ja dy ditë janë bërë edhe lëvizje të reja në policinë e shtetit. Keni parë që të jetë lëviz një drejtues nga policia e qarkut Dibrës? Të gjithë ata që kanë qenë që para 5 vitesh, që në momentin kur e kanë mbjellë me drogë atë vend, e kanë korë, e kanë magazinu, e kanë transportu, e kanë shqit, ata vazhdojnë të qëndrojnë. Ymer Lala komandon prokurorinë, komandon gjykatën, komandon çdo institucion të Dibër, komandon Edi Rama në Dibër, nuk është Edi Rama në Dibër. Le të dalë, le të më thotë më në sy, të vi këtu. Edhe të thotë po, jo zotë kryeministër, ju mashtroni. I mashtroni qytetarët shqiptarë, i mashtroni Dibranët. Pse është kaq i fuqishëm kështu si e përshkruani ju? Është kaq i fuqishëm sepse vetëm nëpërmjet duke dhënë mbështetje krimit, atëherë dhe krimi është në gjendje që me këto sasi droge që është mbjellur, me këto para që janë fituar, si mund të shkohet dhe të fitohet? Ata arrinë të shkojnë dhe blenë fisikërinë, blenë fukarallëkun, blenë varfrinë e njerëzve. Me lekë nuk mund të aprovallojmë, absolutisht. Asëm që të përbalim e krimin, pra ne ka shtetë, dhe ne kërkem që të vendoset shteti. Dhe qytetarët e Shqipërisë të Dibrës, në kudo që janë të hesin të lirë, mos të ngjitur mbrapa, se kush po i godet. Absolutisht. Sepse siguria e qytetarit në Tiranë është dhe siguria vlen edhe për ato në Dibër. Ashtu sikur se edhe pasiguria e tij që është në Shkodër vlen edhe për pasigurinë time që jam këtu, dhe të tij që është në Dibër apo që është në Sarandë apo që është në Vlorë. Dhe nuk jemi as pak dakord me deklaratat që i bëjnë drejtuesit lart policisë. Çfarë ka ai që është në Dibër si qytetar me ato që hidhet rritol apo që vritet mes Vlorës apo mes Shkodrës? Si s'ka, ka shumë. Dhe në rast se nuk kemi, ne duhet jemi për një qëllim, gjithë për një për gjithë. Dhe sigurinë duhet ta kërkojmë te vetja, sigurinë duhet ta kërkojmë për të mirën e fëmijëve tanë, të ardhmen tonë, jo për interesin e kryeministit. Ai kryeminist është i siguruar, dhe ai flet me atë gjuhë, ose ministri i brendshëm, i cili ka shtu në maksimum numrin e eskortës, numrin e shoqëruesve. Pyetje, pse kur ky vend është kaq i sigurt, kur ti ndjehesh kaq i sigurt, pse arrin që shton numrin e policës, që të shoqërojnë numrin e bodyguardëve, numrin e makinave, e të mjeteve? Mendimi është që këtu nuk ka siguri, që këtu nuk ka rënë, që këtu ky shtet ka rënë. Ky shtet është ilegjitim. Ky parlament nuk ekziston. Ky parlament është një parlament fasad. Sepse kemi raportet e Departamentit Amerikan të Shtetit. Bëj pyetje. Departamenti Amerikan i Shtetit ka denoncu në përmjet zërit e Amerikës se si bëhen punësimet të administratë në shtetit, konkretisht të drejtorinë përgjithshme të burgjeve? Po. Kush ishin? Ishte Vali Bishga, shefi i kabinetit të kryeministrit, e cila ka ndikuar drejt për drejt në emërimin e personave për të marrë punë drejtori i përgjithshëm i burgjeve. Është deputeti Ulsi Manja, i cili i ka telefonuar dhe jep garanci që ky qytetar vlen për ta marrë, për ta punësuar, e kështu me radhë. Pra, është departamenti i Shtetit, apo nuk është? Sigurisht që është. Me këtë denoncim, kuptojmë që punësimet e administratës e shtetit janë të politizuara, që janë politike dhe nuk janë as pak mbi bazën e meritokracisë? E para. E dyta,
kemi që Departamenti Amerikan i Shtetit denoncoi dosjen 339 me zë dhe figurë. Ja përgjime të prokurorisë shqiptare që janë bërë ligjore. E kemi denoncuar dhe ne. Nuk janë marrë përbas. Tani përballë faktit që Departamenti Amerikan i Shtetit, zëri Amerikës transmeton, do jep mesazhe shqiptarëve dhe qeverisë shqiptare, zotëri, thirri mendjes. Ti nuk je ky që hiqesh. Ju jeni një klovn, nuk jeni një kryeministër që mund ta drejtoni dhe ta zhvilloni këtë vend. Ashtu si kurse nuk mund ta marrni peng. Jemi vërtet në fakti po, doli me zonë figur, një qafë tjetër i tjetrit, grupet kriminale në Shijak, në Shkodër, Bajrat, në Kukës, ndërtimi i laboratorit të heroinës, e të kokainës. Po. I tham ne këto, i tha zëri Amerikës, tha Departamenti Amerikan i Shtetit. Edhe kjo është një vërtet. Ashtu si kurse u denonsu dhe u tha që një kilometr rrug po ndërtohet me 20 milion euro. Firma që po ndërton këto segment të unazës sëre është që firmë e cile ka falsifiku firmën e sekretarit të shtetit Delaware. E ka bërë? Po, e ka bërë. Kush e tha këtë? Ishte përsëri, u qytë Kazan zërë Amerikës, edhe ju, mediat, shqiptare, tepsi, Kazan, që nuk është as pak etike për një kryeministë. Pse? Sepse ju thonë një të vërtet. Sepse zërë Amerikës transmiton dhe jep një lajm i cili ekziston, një fakt. Ne jemi për të, dhe unë mendoj që të gjitha këto duhet të shërbim për të reflektu, jo për të nervozu, jo për të acaru, jo për të kthyer në monument kulture, deputetët e vetë. Edhe në bronzë. Absolutisht, kjo është as pak serioze. Këto e mesajit forta, qarta, që jepen nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Dhe komentet bi këto dhe të bënë si të unë e këshu e vlerësoj në këndë vështërimin tim. Ashtu sikur se kemi raportin tjetër të Departamentit Amerikan të Shtetit, javën që kaloj, që ky vend është vendi më inkriminuar, vendi më në Europë, ku shqiptarët tani kanë kalu nga drogat e leta, janë bërë mbretërit dhe posedojnë dhe kanë kapë të gjithë trafiqet e drogave të forta, që nga Kolumbia, nga Brazili, e me radhë, në Shqipëri, në Europë. Atëherë, ne presim që javën tjetër këtu të vi asistenti sekretarit të shtetit, zoti Palmer Matthew, për cilën ka pasur rastin dhe e kam tëku në Malësi, para i vitit e gjysë. Ishte në Shkup, dhe shprehmisht u shpreh që shteti shqiptar duhet punoj për të luftuar krimin organizuar, e para dhe dyta të luftoj korrupsionin, të cilet janë pengesa kryesore për integrimin e Shqipërisë në bashkimin evropian. Nuk është opozita që pengon integrimin e Shqipërisë në bashkimin evropian. Është kjo opozit, është kjo mazhërancë. E cila është verbu, e cila është bërë shurdhë, është bërë memece, është bërë qore. Nuk është as pak në gjendje që të reflektoj. Çfarë kërkon? Se e patë fjalën të gjitha këto në kuadrin e saj që të protestat. Protestat janë ata që... Do të vazhdoj opozita me protestat? Pa tjetër që do të vazhdoj, sepse ky kryeminist vetëm në këtë formë kemi kuptuar dhe shqiptarë kanë kuptuar që ky vetëm në këtë formë arrin që të dëgjoj, që të marrë vesh. Pse? E nisi që në fillim të karrierës tij si kryeministri i vendit në vitin 2013, ku i premtoi presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës që Shqipëria do të bëjë demontimin e lëndëve helmuese luftarake të Sirisë, të lëndë kimike. I dha fjallën, i erdhi ftesa, i dhe shkote në prill, për të ulë me presidentin Obama. Por, çfarë ndodhi, ishte kryeministër i cili pa që rinja shqiptarë, popullit shqiptarë, dolin protest dhe u tërhoqë dhe tha jo, unë tha nuk mund të ta bëj këtë veprim. Është kryeministër që u tha, janë më shkojnë ata që lëvizin aje, nuk janë avion kaçator, avion të vegjel, të drogës. Rezultoj që ishin avion dhe që aeroportet dhe infrastruktura ushtarake ishte këthyr në dispozicion dhe ishte në dispozicion të krimit, të kësaj qeverie. Ishte rasti tjetër, dhimë të më e fundit, të protestë studentve, e patë, fillimin e ditëve të para, ditën e parë tha,
janë ngelsa, nuk merrem unë me janë besa, duke ofenduar në mënyrë më banale, më të turpshme, që nuk i shkon as pak për shtat. Dhe për, nuk i ka as pak hije një burri që është kryeministër i këtij vendi, që sillet atë formë, që të jetë aq arrogant. Por ishte vetëm ish ministri i arsimit, e cila brenda 24 orë ndryshoi komplet, mbajti dy qendrime. Rastin e parë mbajti qendrim tjetër, ditën e dytë mbajti qendrim dhe reflektoi për ndryshimin e kërkesave, për plotësimin e kërkesave të tyre. Pra ne kuptojmë që dhe kemi kuptuar që ky kryeministër kupton dhe dëgjon dhe reflekton vetëm nëpërmjet protestës. Protesta është zëri i cili do të arrijë që ta shkrmoj, që ta ul poshtë, që ta ulin gjunjë këtë zotëri, këtë qeveri. Kjo është e ulur gjunjë, kjo s'ka nevojë, sepse ju keni parë që protesta e 16 shkurtit ishte mesazhi kryesor që na dha leksion më të bukur, na dha dhe ne, dhe ne kuptuam që botë nuk mund të qëndrohet më në atë parlament. Ne duhet që të largohemi nga ai parlament. Ishte protesta e 16 marsit, e cila ishte një nga protestat akoma dhe më e madhe. Ju siguroj që protesta e 13 prillit sigurisht që do të jetë akoma dhe më e madhe, sepse zemërimi i qytetarëve shqiptar në bazë të sondazheve që janë bërë kohët e fundit rezulton që urrëtia, zemërimi, pakënaqësitë të gjitha ndaj kësaj qeverie kanë ardhur në rritje. Dhe po ju them që do të shkojnë akoma dhe më shumë, do të thellohen. Por un kam një thirrje, i bëj një thirrje kryeministit që ai sa më shpejt që të reflektoj, do të jetë aq më mirë për interesat e qytetarëve, për interesat e fëmijëve tanë dhe të brezave që vinë dhe tonë. Jo, mos e shohim interesin personal. Absolutisht. Ne kemi marrë vendim, jemi largu nga parlamenti, ne nuk kërkojmë, pra Partia Demokratike nuk kërkon fitore apo pushtet si që trumbeton me të madhe ai në tavolin, por kundrazi ne kërkojmë shkëputje një herë mirë të kësaj qeverie dhe të gjitha qeverive që vinë dhe që do të vinë, shkëputje lidhet me krimin. Ne jemi në gjendje që të luftojmë dhe krimin, ne jemi në gjendje që të luftojmë dhe korrupsionin. Ne jemi në gjendje që të rrisim edhe pagat e pensionistëve, ne jemi në gjendje që të përmirësojmë edhe sistemin arsimor. Edhe në raport të ndryshojmë ligjin e arsimit e me radhë. Për cilën Partia Demokratike ka përgatitur një platformë shumë të detajuar, shumë të saktë, me ndihmën dhe të partisë së CDU-s dhe të aleatëve të tjerë, por që janë sa më dinjitos dhe më konkret, më të besueshëm në raport me qytetarin, në raport me votuesit. Zoti Gjumshi, faleminderit shumë për këtë bisedë në studio. Faleminderit ju. Ne do të shkojmë tani në publicitet, ju falenderoj për vëmendjen.